Marcelën, po. Se po? Margjello. A Margjellëna? Po. Margjellë valla. A ti Marcelën e lëpsha? A një mirë? Apo Lolli? Kjo është pra. Po, po. Ne se më fal. Të flu, të flu, të informacion, a do le më ju tregu çfarë loje je të dash me zhvillu apo po më lën mua? Po, se dhe të vjetë po du më jo re. E të për diqysh, ty edhe më të tone. Se? A? Se, jo, ma se ka Mitrovica Ligë, të këgja shumë... Se, se? Kvejhet. Bije lopit e mëtër. Ska lidhja i vetë. Ka lidhja pas dhe bije lopit e mëtër. Që edhe një Mitrovic, ka? Edhe një Mitrovic, këto? Qysh? Vëj mëtër, edhe 10 Mitrovic Ali, vesh një, sa katan. Mëtër, a një një. Atëherë, pa unë bërko, një sjarim për publikon, e kemi një loj me kënd, të cilat i kemi përzgjedh, unë dhe Sofia nuk i dim, e kam për detyr Bajrami, Bajram Dobra dhe Lora me na i konfirmu titujt e këngëve. Nga krahu jemi majt, i publiku jeni me mua, dhe Sofia është me krahun e juaj të djathtë. Kështu që jeni në gare dhe ju, mundoni, dëgjojeni me vëmendje, këngën me gjetë sa ma shpejt. Ai që e gjeni pari, Titon! Kështë të rëmë në që më rinja që qënë bojë në gjërë. Astrit, kështë në astrit e këngën e parë. Hapë të sytë. Shumë e dhe të është vëzme ditë. Një kongë e dhemshme, po nuk të qëjtë. Mirë është, a thëmëre? A thëmëre, kam drejtë? Po të kitë drejtë, a e publiko e dini dikosh? A dini publiko, publiko ime, a dini? A? A? Mona testin me mbushuj, a është? Jo, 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 jo. Hajde të kështë tjetër? Du Lulia të Bunare? Po. Ua! Hajde këto! Mikrofonin Bajram të lutëm. Du Lulia të Bunare? Po lëshu të është ashtë të mbjerë, dhe gjojnë e këndoj kongë, të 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 Forte kish mormallia, sa forte kish mormallia. Shushire, bravo, një pojnë që kam për njëne. Fa këtë e shumë të atë të të kodë. Bravo, Shushire. Sofi? Hapë një mëre të fyqeni të bo. Hapë një bjenë morë. Jo, okej. Hapë shetë që pitoja i Ljoshka? Ta është koncentrimi pa majtë? Po, familin, qa keqa jo, diqka me tërës me mushuja qka? Pa ku ja fu të vloat i kërgu? Hajde shkujna me kongën e dytë. Vëmendje. Vëmendje, bum bum. Shkujmë? Asetë. Vandomi! A përkëna të kusha me sësë me tërë? Haj, thjeshtë opak, thjeshtë opak! A ti në kush me publiku, ti lutëm? Jo! Mëse muzika e ramë, pësë kur t'ja morin grunën për drëmë t'ja shtinë! Hajde thjeshtë opak! Me verzion pak më t'fjeshtë. Dhe hërjam. Qysh? Dhe hërjam. Goja! Dishpat një minut, që ke ponte? Unë e dy versionin, njoj dhe hërjam edhe... I dhe hërjam? Goja në të... Ashtë i dhe hërjam? Jo. Dikush pëj publikë. Prej një shpatit? Jo.
Jo. Hajtë edhe pak. Sa versionin e dytë lutem Astrid? Treshin. Treshin. Po treshin veç mos e lëshosh gjatë, pak, shkurt edhe. Hajt. Mama me shërbet. Shishti në të mua. Ça te dors que ton, pesante. Versione ne ten gron. Por se cena vampira. Horror ke horror. Shkoj me kangën e tretë. Shkoj me tretën. Hapni brefytem hang. Me gjitha të jemi 1-0. Në të qështë jemi të cjenti. Hapni vesh të qyqe. Shkoj. Hadirit. Vaporat. Ciao Reggio. Nala Astrid. Astrid në alëpa. Qëmë rejë jo, ha? Nuk është qëmë në rejë jo, pyte dikon për publikut, pra u tanë. Ha? Bravo, tu ka tekti. Bravo, mëtër. Mëtër, ku jë njëve që ka tekti në fund të akmëllë. Pa të ka lidhe ke për nishmati, mëtër, të në të nëtë. Hajtë dhe herë dhe gjurë ma të kalashë. Jutrat, hajtë dhukë, jo, Astrid. Morë vetë një orë. Shkojnë versionin e dytë. Ju s'pedini këmëtore, pedini ata. Pajtash, e së s'pedim të pra. Ha? Së s'pedim të. Dhe si në zonë e di për përdu me bëma interesantë. Shkojnë versionin e dytë. Hapi vesh, te i te mëtër, hapi vesh. Sa t'i kërë. Dale! Dale! Ha, mëtër? Qërë ta mërmanja, fëtën jo? Ha? Për një shpatit. Ha? Fëll, fëll, për një shpatit, ha? Ja ka që luë, ta hadresi ta. Ha, mëtër, veç, thujë një amër diçka, haj. Qërë ta mërmanja? Qërë ta mërmanja, mëtër? Qërë ta mërmanja, mëtër, fëll? Ha? A, më s'ko në i kongë... A, dini ju dikush? A, dini ju? Jo, nuk t'i di. Lëshoj edhe njëra, Astrid, që to dytën, hajtë edhe njëra, diçka si horror, bre? Shumë. Hajde? Hajde. Nade, kje pjasë dhe, nade? Hajtë mëtër? Për një shpati. Për një shpati, ha! Se tjera të shpëtyrëshe! Ha, qa pja mërmanja, hajtë! Kur, rritë? Ha? Po, po, dështë, tash me shkutim. Ha? Jo. A o vendim? Jo, jo, nuk është. Së është, ha? Astrid Prizreni? Jo. Hajde, verzionin... Diska me vasha, që për ju ndimojna, pak, diska me vasha, tekste. Tekste është diska me vasha. Me vasha? Ja pu pikre që. Ju keni mu shumë. Ja na keni një mu. A? Ushe dhe treshin, verzioni tre. Hajde. Verzioni dy, mora e qëfar. Me një herë mbja qëllu, kushe qëllën me një herë, hajde. Treshin se s'ka verzion tjetër, hajde. Allah Harri po komit mërë. Ushe. Ukur. Tire, vasha, tishka, tire. Ja. Mëtër të lakër. Për një shpati, ja? Edhe që tash, ha? Për mëtër! Moshe buku kjo rini Gjomat mirë po ta se ka Mirë po ja se Vjen kështë dhe këmë borë që përë
dashuria dhe ke morqe për me la. Esat, që la kompë të këmëte? Që një shpoti apeta? Bravo, mutër ja ke qëllu.